Ceremonia e 95 e dhënjes së çmimeve Oscar është mbajtur në Hollywood, një vit pas shuplakës së Will Smith ndaj Chris Rock. Michelle Yeoh u bë gruaja e parë aziatike që fitoi çmimin për aktoren më të mirë. Renditjen e filmave më të mirë e kryesoi filmi tragjikomik i quajtur Everything Everywhere All at Once, ndërsa aktori më i mirë u shpall Brendan Fraser. Host for this evening, Çmimi. Teatri Koda ka mbajtur ceremoninë 95 dhënjes së çmimeve Oscar, ku i jetë më vezullues të Hollywoodit dhe ecën në tapetin e kuq për të zbuluar se kush do të merrte çmimin më të madh të natës. Kamerat u fokusuan te Michelle Yeoh, e cila u bë gruaja e parë aziatike që fitoi çmimin për aktoren më të mirë. Anybody tell you you are ever past your prime? Never give up. Nga aktorët, çmimin më të madh të natës e mori Brendan Fraser për filmin Balena. Në gjithçka kudo për një herë, Yeoh luan një pronare lavanderie kinezo-amerikane, e cila është shënjestruar nga kontrollet tatimore pas një martesë të shkatruar. Por kur zbulon versione të ndryshme të vetes në multivers, ajo duhet të përdor aftësitë e tyre në mënyrë që të shpëtojë botën. Sipas listës, çmimin e filmit më të mirë e mori tragjikomedia Everything Everywhere All at Once, pra gjithçka kudo për një herë, ndërsa All Quiet on the Western Front, i cili i përket zhanrit të luftës dhe aksionit, vinte i dyti në renditje. Regjizorët më të mirë u shpallën Daniel Quinn dhe Daniel Scheinert, ndërsa Avatar The Way of Water u vlerësua për efektet më të mira vizive. Në ndryshim nga viti i kaluar kur u dhan 8 kategori gjatë një pjese jo televizive, të gjitha çmimet Oscar u shpërndan gjatë një transmetimi të drejtpërdrejtë. Për ta bërë evenimentin më interaktiv dhe për të ndihmuar shikuesit të kuptonin më mirë kategoritë, kodet u shfaqën para pushimeve dhe reklamave për t'i drejtuar shikuesit në lidhje me të nominuari dhe pamjet, por edhe fotot nga prapaskenat. Për të rigjallëruar para shfaqjen e tapetit të kuq, organizatorët e Oscars punësuan antar të ekipit krijues të Met Gala. Ata përdorën ndriçim të specializuar dhe integrim më të mirë në hyrjen e teatrit. Në ndarjen e çmimeve Oscar 2022, bota e Hollywoodit pësoi tronditje pasi aktori Will Smith hyri në skenë dhe goditi në fytyrë komikun Chris Rock. Oh, wow! Wow! Rock bëri një shaka për gruan e Smith, Jada Pinkett Smith, teksa po prezantonte nominimet për dokumentarin më të mirë.